Familia Gjafa duket se ka pasion të hershëm futbollin dhe pa dyshim, Gari Gjafa është një ndër veteranët e futbollit shqiptar me skuadrën e Dinamos. Duket se pasionin e ti e trashëgoj dhe i biri. Po, patjetër. Ne përshëndetje, një mirë se na erdhe. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi që të kemi këtu në studion ton, si ftuar i lej krajës. Erjon Gjafa në fakt është një nga njerëzit që ka shkëlqyer në fushën e blerë, edhe pse tani ka zgjedhur të tërhiqet disi nga gjithmonë pjesë e futbollit. Gjithmonë pjesë e futbollit. Por ama jo si lojtar. Na ke munguar si lojtar. Nuk është se është me dëshirë, me gjimin e futbollit, por është me moshë. Kështu që edhe moshën nuk e kisha më për të luajtur futboll, por që po vazhdoj atë ëndrën sepse që të mësh akoma me futbollin, është besoj ëndra e çdo njeriu që e ka pasion këtë pjesë. Mirë se na erdhe një herë dhe si po ja kaloni me këtë vapën e madhe? Unë sapo erdhe thash pas ke bër plazh, pra se po ç'plazh, plazhi në fushë. Është një nga problemet e sportit, jemi gjithkohon në të ftohtë, në diell dhe me çdo njerëz që takojnë rrugë. Më ngataron me pjesën e plazhit, po është pjesa që na mungon. Sepse jemi shumë të kufizuar. Sepse jeni tani në grumbullim, në punë sipër duke u bërë gati, gjithë ekipet janë të gjitha duhet të jetë fazë përgatitore, apo kështu. Fazë përgatitore, kështu që janë duke u bërë gati për sezonin e ardhshëm. Objektivet do të flasim edhe për objektivet që ka Dinamo, nëse do jesh akoma te Dinamo. Kështu që. Flasim për traditën që keni në familje. Ju vini nga një familje e cila ka traditë futbolli. Si ka qenë të rriteshe në hijen e babait, i cili ka qenë një figurë në botën e futbollit, dhe sa presion ke patur? Të them drejtën, është e vështirë për opinionin, sepse në momentin që ti luan futboll, gjithmonë paragjykohesh. Paragjykohesh si i biri i filanit. Dhe kur bën diçka me meritet e tua, gjithmonë është ai paragjykimi që duke qenë se jetojmë në një vend vogël, të gjithë kanë dëshirë të bëjnë diçka të madhe dhe kur nuk e arrin, e kanë më kollaj që të thonë që e bëri filani pse është i biri i dikujt. Por te kjo pjesë nuk e kam pasur këtë presion, sepse kam pasur një baba që nuk më ka ndikuar asnjë moment, nuk më ka shtyr asnjë moment që unë të jem pjesë e sportit. Ka qenë gjithmonë në dëshirën time dhe ka qenë thjesht një pasion i imi. Saqë për herë të parë mund të them që ai ka ardhur ka parë stadium në moshën time 18 vjeç. Nuk e përballonte dot emocionet apo për shkak të presionit që nuk donte për të shkaktuar ty. Duke qenë se ishte botë sportit dhe njitë këto paragjykimet dhe rrinte sa më larg. Dhe njerëzit kur e takonin dhe kur kuptonin që unë isha i biri i tij, habiteshin dhe i thonin si nuk vjen ta shikosh një herë djalin nga ditë luaj futboll as ditë luaj. Është vërtet e kemi diskutuar këtë presionin që kanë dhe këtë idenë që favorizohen këta fëmijë për shkak se një nga familjarët e tyre është i lidhur apo është një talent në futboll të mënyra më mirë. Si u futet ti në futboll duke qenë që babai nuk të shtyu në këtë drejtim? Si e mora këtë vendim? Vendim, mund të them që ka qenë vendimi më i thjeshtë në jetën time, sepse gjithmonë e doja këtë gjë. Dhe në shkollë dhe kudo që isha njëri që evidentohesha me sportin dhe isha në këto siç ka qenë koha kur un kam qenë diku ke vitet 90 në shkollë që kapiteni i klasës, evidentohesha, mblidhesha me skuadrat e shkollës dhe gjithmonë isha i fokusuar nga njerëzit që unë do të mëhesha me sport. Në të drejtën, unë jam marrë dhe 2 vjetë me basketbol, nga mosha 8 deri 10 vjeç. Dhe një njeri që ti të merret me sport, ti të merret me gjithë sportet. Dhe edhe aty isha i aftë të bëja diçka, sa që filluan isha me moshat me një ekip shkolle dhe do kaloja në moshat e ekipit Tiranës. Në atë moment ishte ndikimi i babait që më tha, do të vazhdosh basketbolin apo futbollin, se po të shoh që po të pëlqen dhe basketbolin. I vetmi moment që më ka folur për sport. Dhe ishte shumë e thjeshtë, thashë, u ktheva direkt të futbolit, sepse ishte një pasion që... Dhe talenti, sigurisht, sepse puna, fëmijëria, po edhe talenti, sigurisht, ka qënë bashkë me dëshirën dhe pasionin për sportin. Besoj që sporti është i vetmi sektor që në qëse nuk ke një dhulti, është vështirë që të ndjekësh. Sa do punë që të bësh, arrin të arrisësh një përqindjet nivellit tënd, por që të arrish të luash futboll të mirëfill profesionist bëhesh gjithmonë shumë e vështirë. Pra fëmiria jote ka qenë dedikuar futbollit në të gjitha aspektet e saj. Sa, domethënë ke pasur kohë të lozësh me shokët dhe sa e stërvitur? Kohë kishim plotë. Kjo na merrte shumë nga familja dhe nga shkolla me të drejtën, sepse ishim gjithkohon dhe në shkollë dhe me shoqërinë aty në lagjet e vjetra siç kanë qenë lagjet tiranëse. Apo dhe në stërvitje është gjithë kohën me top.
një privilegj që kisha nga baba ishte që ishte nga të vetmit që kisha top në shtëpi. Në shtëpi dhe isha gjithkohon me top. Festa e lagjes. Gjithkohon me top, nuk në çdo moment. Mirë, cila ka qenë momenti më i vështirë në karrierë dhe a mund të kishe bërë diçka më ndryshe? Momenti më i vështirë është në moshën 18 vjeç, ku është ajo mosha që O vazhdon futbolli, o e vazhdon futbolli. Jo, është mosha që o e vazhdon futbollin. Është më kritike. Është ai kalimi në ekipar, o kalon ekipar ose largohesh nga futbolli. Ka qenë një moment që unë isha ke moshat e Dinamos dhe Dinamo kishte goxha investime dhe nuk kishte prioritet për lojtarë të rinë në moshë, siç ishim ne, nga që vinim nga sektori i të rinjve. Dhe vendosa që ta lë sportin. Dhe dalë në darke me disa miqë, takoj një futbolist Gjondeda që ishte transferuar tek Erzeni Shijaku, që sa po ishte gjitur në Super League, në elitën e futbolit shqiptar. Ati ishte një trajner që ka qënë të moshët e Dinamos, që më njështë e mirë, dhe i kishte thënë që ma arrisë në atë kohë flasë vitet 99-2000, nuk eksiston të asë celulari. Po, dhe ishte vështirë i komunikimi. Edhe telefonin e kishim të komshiu poshtë, një katë më poshtë, që në atrisë e kishim, për të telefon. I kështë thënë, ma gje thënë me atë isha aktivizuar ke moshet e Dinamos, ma gje Filanin edhe ma kontakto që të vi këtu, sepse kam dëshirë që e të vi të luaj me ne. E kam takuar rastësisht në blok, në ish blokun, dhe duke pyr kafe më thotë, të qak e në mëndë me bërë, i thërë, do le futbolin, shofë që do më dalin njetë. Provoj dhe jërë ke Erzeni, tha, sepse këshu, trenjemi një ose Emir Dauti, ka dëshirë, tha, që të vish atje. Dhe kjo ishte caku momenti me i vështirë në karrierë. Që bërë një këthes. Një këthes, besoj që unë besoj shumë këtë gjërat që i ka shkruar Zoti për njerëzit një. Dhe besoj që kjo ishte ajo devijimi, moment në fundit, që nuk më bëri që të largohem nga sporti. Dhe mbetet e futbolli. Dhe mbetet e futbolli. Erion, të ka thënë njëri që ndryshe nga gjithë futbolistët që kemi njohur edhe shumë elokuent në të folur, se në përgjithësi nuk janë kaq të artikuluar me gjithë respektin që kam, sepse në përgjithësi lejm kundërshton kjo pjesë se kam qenë në emision tjetër. Emision për ditë live bashkë edhe realisht jemi kënaqur që të gjithmonë Erioni me Ylli Shametin më kanë shpëtuar gjithmonë nëse kisha ndonjë gafë. Dhe kjo është besoj e lindur si futbolin, nuk e përvecon, po falimderit për komplimentin. Mirë, po, vazhdo. Kush është trajneri që të kam mbështetur më shumë, ose me cilin ke shkuar më mirë, dhe trajneri me të cilin ke shkuar... Më keq. Jo, më keq, më pak mirë që të përgjishet. Vështirë, po dhe më keq, se sa ne të kam baruar e ka lënë sportin, ajde thua e Orion. Shiko. A mos na, bëta njësi mis pache. Jo, dhe që nuk e mis pache, më gëmdini eshte. Unë hikë ato sportista që ndaqë me trajnjere dhe me shok të skuadrës dhe me albitrat, gjithmon kam pas një komunikim korrekt. Nuk kam qenë kë ato sportista. Jo, nuk është e vërtet. Besoj, po të hapë është informacion e gjendë, sepse gjehet kollaj. Kam qenë ke njerëzit që kam pas komunikim të mirë edhe me trajnjeret. Sot, nuk mund të them kam pas komunikim të keq, se sot i kuptoj akoma më mirë duke qenë tek pozicioni i trajnerit. Kuptoj vështirësi që ka trajneri, sepse duhet të manaxhoj 30 futbolista, 30 karaktere ndryshme, 30 mendje ndryshme, dhe kuptoj më mirë trajnerët se sa kuptoj veten time. Ndo njëherë e bëjmë e faj veten time, dhe në një moment, se moment pak nejësie, gjera, nuk besoj që të ketë një karierë, sepse unë kam pasur një karierë profesioniste 15 vjeçare, nuk po flas për sektore moshash. Dhe në 15 vjetë karierë që mos këtë pashë një konflikt, një problem me dikë, është e vështirë, kështu që... Por që sot jave fajnë vetës, nuk jave fajnë askujt. Sepse është... Thashë shumë e vështirë që të bësh rolin e trajnerit. Shumë e vështirë se vetari. Dani që vetë në atë pjesën e pasme dhe shikon me i tjetër si. Me cilin kishkuar më mirë, së ta kjesë zbuluar atë koma. Se një emër ta një kemë të preferuar. Shko, kam pasur mbi... Unë them edhe mbi 30 trajnerë, që të them... Trajnerë që kujtohen më shumë janë trajnerët e moshave, sepse janë ato që e fillon. Si që është, aji nuk jeton më, është Ramazan Duçollari, nuk jeton më, është trajneri i parë ime, kam pasur rreth 5-6 vjetë trajner, besoj, është periudha me gjatë që mund kesh një trajner, se në për ekipet e para ndryshojnë një herë në maksimumi në 2 vjetë, por që pasaj në për ekipet e para, trajneri që kam pasur jetë gjatësimët madhe, dhe që më kam bështetur, dhe që ndryshë nga karakteri ti më ka për krau, që është një karakter pak si i vështirë në në pamjet parë, po unë kam kaluar jashtë zakonisht mirë, është profesor Faruk Sejdini. Sepse kur e thua këtë emër, është njerëzit thonë është karakteri vështirë, por ai ka pasur një gjë, një dallim nga trajnerët e tjerë. Aty ku shifte futboll,
dhe në që si ishe djali i ri, nuk të, në asë një moment nuk të peshonte, apo ndryshe nga një njeriu që njihej nga jashtë, se ishe një njeri me karakter të fort, ironik në momentet të caktuara, po që unë ka kaluar jashtë masë e mirë dhe gëzoj respekt shumë të madhë dhe nga i dhe unë për atë. Kështu që besoj profesor Faruku, sepse edhe i ka qenë nga të parët që kanë pasur edhe ke Dinamo, moshë 20 vjeç. E që e more për qëtë të ndaj. Ja, edhe duke e shënuar që ta diskotojnë pas taj. Atëherë... Që për gafat? Për gafat e mija? Gafat. Kemi patur plot gafa. Lej, zbote shumë ka për lej, kishte i diçka që... Lej, zdite mirë shqip. Kur shikonte nga unë, mes të emisionit, fillon të qeshte, dhe që nuk e kupte që... Edhe nuk e mante të do të qeshte, kumë bote pytje. Jo, se më provokonte vetë. Qëfar ndodhë? Ishte gjatë evropianit, edhe kishin, pëse nuk e manë vendë, kur ndodhi pjesa e aksidentit në fushë, i drejtove një pyetje sëftuarës. Jo, jo, unë e bëjmë shumë mirë, atës ajo u bë... Ajo nuk do të diskotot më. Ajo u bë me emision. Edhe ka një ftyrë e jonin që më bëte për qeshur, kupton? Nuk më duket mua. Dhe siguri e një mua. Shiko është një kira dhe kjo. Mirë, e jonë, më falja se ti mora që të vazhdo. Ti më të shpitin që bërë dhe kupte kështë mirë pëse kam përë. Vazhdo se kemi emision plot, vazhdo. Jo, nuk kam përgatë të të sëpse këj emision është pak ndryshe dhe do zbulojmë gjërat të cilat nuk i këtë në emisionet të tjera. Do të flasë vetëm për sportin? Jo, si një orë me bashkëshortën dhe... Ishe futbolist apo... Por ishte për Ilza? Isha futbolist, por që bashkëshortja ime dhe sot e kse dite nuk ka lidhë me futbolin. Me qëfar mërë të ju? Në më punëse në... Okej, administrat. Po në administrat, nuk ka lidhë fare me sportin, është... Si dy nga një në këtë të orë. Nuk kam një njërë në stadion. Njërë vetëm. Shortin e kam e sport, kështu që. Jo, kam punu të le sport. Si do është tjetë. Kam njësë të mërë që 2001-in. Po, si mund të bashkojnë dy njërës, një që mere gjithë ditën me stërvitje dhe nuk ka ko, dhe një njëri që nuk mere të farë me stërvitje me futbol. Shko, mbasë të këte dojë të thoja. Mbasë dëboj shumë e lodhshme, që në shpit, një shtetë vetëm diskutim për sportit. Në shpit time, mund të ke qdo dhe diskutimi për vesë sportit. Ashtu, po dy djemë të tu në fakt nuk kanë në i pasion për futbolin, në i dëshirë që ta ndjeki, në i talent si puna jote. Të dy kanë dëshirë, të dy meren me sport, por kam ndjeku një tradit nga bëba ima, të që thash pak më parë, nuk i ndikoj ke pjesë sportit. Ja quaj si aktivitet për t'i shërbej për shëndetin, për trupin, për t'a hequr, sepse sot egzistojnë teknologjit, celularët, iPadet dhe në që se dorin brënda mureve, dorin vetëm me këto. Pa i si e këshu që e marja me sport atyre është unë i shty më tepër që të meren me pjesën e aktivitetit sportivës sa me sportin profesionist. Pastaj, kush e ka dhënë ti do t'a ketë. Dhe unë jam një tip që në që se nuk meren vetë me sportin që e kam punë, të asiguroj që mund të rridhe 2 vjetë pa pasin ndeshe futbolit. O, vërtet? Në momenti që lërë sportin, po e them këtu, kisha 4 vjetë që nuk shkoja në stadium dhe nuk shikoja dhe ku kam shkuar një ndeshje në stadium mas 3 vjetësh, sepse më fëtoj një shok që luan të akoma, më tha, ajde, më shikosh, më ndaloj e i biletet dhe më tha, o djali është me biletu, tha, ku për shkon dhe... Ku reaktivizohu me sportin se mërdi kiq për vetën, thesh, por esë pas kam kontribuar farën, dhe një vasë këtë dhejra. Dhe kjo ishte e që më shtiu të rikëthejmë këtë sportin. Dhe gjo, po nuk përë shumë shkutje, si direkt në pushin pastaj e blertë si trajnerë. Dhe pse zgjo dhe trajnerë, se mund t'ishe drejtues, për shumë, si që është Tefik Osmani, në rolin e drejtuesit. Menager, paka shumë. Nuk kërse... Sëpse ka shumë stres roli trajnerit. Edhe me mënyrën edhe sistemin që ka Shqipëria që i shkarkon trajnerit dhe se nuk ka fitore, është dhe sistem pak i vështirë. Shiko, nuk kërse ka Shqipëria, ka gjithë bota. Trajnerit është ka një shpreje. Anglija nuk e ka. Kanë projekte ma fat gjata. Janë afat gjata. Dhe Anglija në mbrëm diçka tjetër që do të kuptosh ndryshim nga futboli këtu, sepse në Anglija firmozit një kontratë 5 vjeqare, po marrë një shembul të trajnerit, ku trajnerit paguet 10 milion pound në vit, kështu që normalisht që ta heqi trajnerin nuk e ka luksin që ta paguaj 4 vjet të tjera, vit për vit, lëvizit trajnerin. Jo, du të paguaj kontratën e plot, sepse është largimi një anshëm, që uatë në momentin që e largon klubi. Kështu që mendojnë mirë para se të largon një trajnerin. Plus që kanë durimi dhe ka shumë njerëz brënda klubit. Këtu presidentet janë pak më gjatë, dhejtë kontratat e një vjeqare dhe si që jemi në si Balkana dhe mundojme të gjemë zgjidhen sa më shpet ke largimi.
Pastaj stres ka çdo punë, po sidomos puna e sportit, duke qenë se ne varim nga rezultati, dhe trajneri ka një shprehje që është në gjithë botën që trajneri është me valixhe në dorë, asnjëherë nuk e hap valixhen kudo që shkon, sepse nuk e di asnjëherë di ardhmjen, por nuk di largimin, sepse mund të ketë një kontratë një vjeçare, por mund të largohet brenda një muaji, një jave, dy ditësh, varet se si shkon. Marrëdhënia e me skuadrën, me presidentin, me shumë gjëra. Biznesi i ngjarë është në fakt. Kaq ditë më për këtë. Ti kaq, ti e the, që pas gjithë vojtjeve ti dëshiron të jesh po prapë duke synuar. Lind, këtë moment që po flasim, jam pikërisht në atë momentin që du një pauzë nga sporti. E do një pauzë. Po një pauzë në fush, flas. Që Vilma Masha më ka thënë diçka, po nuk e besoj. Nuk di çfarë ka thënë Vilma. Ka thënë që do të rriqet e Joni. Ka pyetë çfarë do të bëj pas vere. Çfarë do të bësh pas vere? Se tani të kemi këtu nuk na shpëton dot. Çfarë do të bësh ti pas vere? Me thënë drejtën, kam dëshirë të bëj një pauzë ke pjesa e fushës, kjo që thot Lej, sepse kam pasur një ngarkesë shumë të madhe këtë periudhë dhe ndonjëherë ka nevojë njeriu që të ristartoj dhe do të marr atë kohën time, do ta shikoj, do ta shqyrtoj, do flas me njerëzit që Lej ka në komunikim, në lidhje. I ka në studio, sepse kur flet për Lej, flet për sepse deri para pak kohësh isha edhe ke emisioni ke Super Sport gol pas goli, që isha analist aty gjatë gjithë kohës. Mund të jetë edhe gjithmonë ekrani një opsion për ty, prapë me futbollin më edhe. E konsideron ekranin? E konsideroj sepse po. Është pjesë po e sportit që është pjesa ku mund të flas më mirë. Që do flas për diçka, do flas për sportin dhe po, me profesionalizëm dhe mund të gjykosh drejt atë pjesë, po patjetër. Mirë, mund të merresh gjithmonë edhe me të rinjtë, me brezat e rinj që kanë një nevojë shumë të madhe tani për të patur, ne kemi parë shumë raste të ish futbollistëve shumë njohur që kanë hapur akademi, kanë hapur mundësi për të rinjtë dhe kjo është një para se të kaloja, me thënë drejtën, para se të filloja tek ekipi i parë i Dinamos, unë isha trajneri i 19-s Dinamos. Po merrja një kënaqësi që më erdhi keq kur u largova, sepse jam larguar në muajin shkurt nga U19-a dhe kalova tek skuadra e parë, me kërkesë brenda klubit gjithmonë brenda presidencës që të hypja më lart, por që më erdhi keq sepse aty merr një kënaqësi këtu, je më në presion, po je më në shikueshmëri, më në vëmendje të njerëzve sepse gjithmonë ke sektori i moshave je më pak në vëmendje, por që një kënaqësi tjetër sepse me sektorin e moshave merr një kënaqësi që nuk e merr tek ekipet e para, shikon rritjen e lojtarëve, shikon zhvillimin e lojtarëve, të duket si një produkt që e prodhon ti. Edhe ke një kënaqësi më të veçantë ke kjo pjesa, por që adrenalina që na ka mësuar në sport, që jemi mësuar gjithë kohës, edhe ky stresi vjen një moment që të mungon, të thënë drejtën, sepse kemi gjithë jetën me atë stres dhe nuk arrim ta kuptojmë jetën ndryshe. Tani ti the më kënaqësi ke te grup moshat. Ku është më vështirë për trajnuar? Pa tjetër që në skuadrat e para. Në grup moshat ke më kënaqësi, ke më pak presion, shikon përmisim dita ditës. Ama ke përgjithësi, shumë të madhe. Më të madhe e ke prapë në skuadrën e parë, sepse duhet të kuptosh diçka që në skuadrën e moshave edhe investimi është më i vogël. Vetë financohen lojtarët, kurse në skuadrën e ekipit të parë ka pagesa të mëdhaja nga president ku kërkohet rezultati, presioni është i madh dhe këtu hyn përgjithësia pastaj dhe anës ekonomike të një presidenti që paguan sepse don që ti kthehet ti kthehet në brapë investimi normal. Edhe ke përgjithësi ke të bësh me njerëz të rritur, nuk ke të bësh me të fëmijë, se në ekip parë mund të kesh bësh me 18 vjeç, por mund të bësh me karaktere të vështira normal. Futbollistësh apo lojtarësh, të cilët do të unifikosh dhe sigurisht duhet të tepër që bota e sportit, njerëzit janë sportistë, unë kam qenë vetë sportist. Është natyrë egoiste dhe të përgëdhelu shumë. Ashtu jemi, ëh? Sportista, patjetër. Jemi, duke përgjigjur. Jemi, duke përgjigjur. Ju mbushet mendja sikur jeni ju dhe s'ka tjetër më të mirë se ju dhe dikush po ju mohon atë gjën që ju. Kjo është një fakt. Jo, nuk është problemi vetëm duke qenë se janë qendër të mendjes, edhe në klub çdo investim bëhet që ato të kenë komoditet që ndihen sa më mirë, ti ke të gjitha komoditetet. Vjen një moment që ju mbushet dhe mendja që duhet të ashtu. Përgëdhelet dhe duket sikur ashtu është faktikisht, çdo gjë është shërbim të tyre, por që harrojnë ndonjëherë që ky shërbim do të kthehet edhe mbrapsh, me që siç e kthen fusha e blerë. Dhe ka edhe një diçka tjetër që janë egoist sepse në momentin që duhet janë për grupin, në momentin që i prekin interesi janë individual.
kështu që në këtë moment jam gjithmonë egoist. Nini, se çka një gjë bën? Po ta thotë. Jo, thjesht kam një pyetje sepse për një njerëz që nuk është se mërzitur me futbollin, deri më tani kam takuar shumë futbollist. Dhe një pyetje. Si ne ka sjell ne këtu, sigurisht. Dhe një pyetje që gjithmonë na lind ose më saktë më lind mua. A ka një plan B për sportistë? Do me thënë, sporti e ka një afat, e ka një datë skadence, e mendoni këtë për shumë 18 vjeqë? Se unë e mendoj, po së mejtë një gjë. Si ka? Ok, dakor, ta një 18 jo, po... Nuk besoj se e mendon, sepse, thash, sport një rrathë parë është pasion. Dhe një njëri, kur bëndi shka me pasion, nuk mendon se mendon... Nuk e mendon fundin. Qa do bëj ku t'lej pasionin e ti, mendoj se mendon që t'bëj pasionin. Por plan B për Shqipërinë besoj se është vështirë, sepse nuk ka... Këtu nuk sigurohet ana ekonomika i shumë sa që ti t'lesh futbolin dhe pas taj t'kesh një siguri. Flas po t'luash vetëm në futbolin shqiptar. Ndërsa ndryshon në futbolistët në nivellet profesionistë në Europë. Besoj që arrin një kapital... Që janë dhe pak më rehat ekonomikisht. Paguan, njërë arrin një kapital sa fillojnë ndërtojnë biznese për t'ardhmen, e përgatisin, kanë njërës që ja managjojnë pjesën ekonomike, por që edhe në pak rase super miliarder janë bërë, që sot janë bërë bukën e gojës, në mënyrën sepse... Kesh menagjimi ish pasi në zonë? Jo, që është prije, më mirë dirë se sa të kesh. Ka shumë raste që i kam, po nuk i dinë se ku i qenë. Ashtu është në fakt, ne kemi dhe raste të shumë futbolzim më të famë shumë të botës, të cilët nuk kanë ditur ta menagjojnë famën, parate fituara dhe gjithë shkaj që i ka bërë ata në nivellet më të larta. Duk e shkuar pak të pjesa e të qënit të mbrojtës, në historinë e futbolit shqiptar ose të pak të në brezin që ke luaj Turti, kush me ndonë që ka ishë mbrojtësim? Përveç teja. Në periudën që kam luajtur unë? Po, përveç teja. Të që ka pasur, ka qenë Neville Dede, lojtarë shumë i mirë, ka qenë Arjan Pisha, lojtarë shumë i mirë, janë lojtarë që i kam pasur dhe në skuadër, i kam pas edhe kundërshtarë, në të ndrejtën. Ka pasur goxha, unë përmënda dy që mendoj që kanë qenë në periudën që kam luajtur unë futbol, kanë qenë gjithmonë dy nga mbrojtësit që u evidentoshin, apo Rezarda Bulla. Po të bëj një listë, bëhen disa lojtarë, sepse çdo skuadër ka pas lojtarët e saj. Pastaj në periudhën që kam luajtur unë kanë qenë pak më vështirë për të lëvizur nga Shqipëria. Kështu që ka pasur më shumë lojtarë në kampionatin shqiptar që mund të evidentoshe. Tashi se s'du të mungoj respekti se harroj për momentin. Kemi luajtur më shumë dhe duket prandaj po frenohem me tre dhe po kam pasur shumë. Po sot në ditët e sotme kampionati shqiptar Superliga Shqiptare. Kampionati Shqiptar për momentin nga futbolistët e Superligës. Po, Superligës. Nga futbolistët e Superligës. Mund përmendosh edhe do njëtë komtarës. Mund komtarës është shumë e thjeshtë, është për momentin Jim Shiti që përluan të Atalanta, për bënë super sezonet dhe nuk ka nevoj që të përmendosh njëri tjetë e besoj. Kurse nga kampionati Shqiptar, mund të evidentoj Hoxhallarin, ka bërë u shpat dhe kampion, ishte kapiteni Tiranës, ka bërë një super sezon, ku po sritet regullisht edhe nga trajneri i ekipit kombëtar Edi Rea dhe bëri dhe transfertin e ti që besoj transfertin më të rëndësishme ku u larguan kampionatin Rumun edhe me të vërtet që ka bërë një super sezon dhe i uroj që të eci sa më lartë sepse për ecën dita dita se kam pas dhe në drejtim në kohën që kam qenë trajner këtë të Tirana dhe me të vërtet që ka bërë hapa galopant dhe mund të evidentojet. Duke qënë se ke provuar dhe fushën edhe pjesën e, po themi, e trajnjën, ku e shikon vetën më mirë? Ku me ndonë që mund t'ja përshme shumë? Apo të pjesa kur ke qënë sportist, ke qënë më komod me... Pjesa e sportist është me thjeshtë. Ashtë ajo, ashtë ajo lastimi që ta. Ashtë ajo që thash, nuk ke këtë stresin, sepse në fund ditës ti ke për t'u marrë me... Do japësh llogari për pjesën tënde dhe ditën që skuadra nuk është mirë, nëse ti je paraqitur mirë. Në një farë mënyrë ti ke justifikuar veten. E ke një lloj justifikimi dhe e ke pavarësisht se rezultati i kërkohet gjithë, po ti e ke një justifikim që kam luajtur mirë, kurse në pjesën e trajnerit tash ke një ngarkesë shumë të madhe, ke 30, do menaxhosh, nuk menaxhon do dy fëmijë në shtëpi, do menaxhosh 30 sportistë. Rezultati kur nuk vjen, nuk ka rëndësi kur fiton skuadra, kur humb trajneri gjithmonë, sepse është shumë e vështirë që në një moment caktuar të largosh 30 lojtar, se nuk i largon dot, se është mercato e mbyllur të gjitha dhe gjithmonë ai që do sakrifikohet është trajneri. Kjo që është pjesë më e vështirë kjo pjesa e trajnerit, shumë e vështirë. Ta bëdit? Një bërë pa para fundi për të ishe. Me qënë se janë të grumbulluar, janë fazë përgatitore, komtare, shqiptare, cili është mendimi jotë për, e përmëndër pak më parë për trajnerin Reja? Qiko që të... Unë nuk jo, unë nuk jam ka i sektor që mund të kritikosh asë një trajnjash, më të e për një karrierë si Edi Rejës që
ka trajnuar gjithë karrierën e tij në Serie A, jemi rritur me Serie A, jemi rritur duke parë një trajner Serie A, sot është trajner i ekipit kombëtar shqiptar. Unë mendoj që nuk ka trajner të keq apo trajner të mirë. Një trajner të mirë e thashë pak më parë e dallon rezultati i mirë. Një trajner të keq e largon rezultati i keq. Sepse nuk ka një filozofi eksakte në futboll që të thuash që ky e bëri gabim, ky e bëri mirë. Në momentin e caktuar do qikohet vetëm nga rezultati. Mendoj që po bën një punë të mirë, po ekipi kombëtar në një grup shumë të vështirë në momentet e fundit luajti për kualifikim, ku nuk është lehtë, sepse ne nuk duhet të harrojmë se kush jemi, sepse jemi një kombëtare e vogël, pavarësisht që ne kemi talente, po themi për botë, po. Dakor, po në historinë tonë nuk është se kemi pjesëmarrje të rregullta në Europian, kemi një pjesëmarrje në Europian që na e rriti nivelin dhe ne nisemi sot nga ajo, po që nuk jemi vit për vit aty, duhet jemi gjithmonë në këmbë tokë që të shkojmë atje. Kështu që besoj që për mua po bën një punë të mirë. Pastaj vend për kritika ka për trajnera si Mourinho apo për trajnera si Ancelotti që kanë fituar çdo gjë në karrierë dhe jo më mos keci trajnera për trajnera si Rea, kështu që kanë edhe edhe për kritikë, kanë momente edhe për kritika, po edhe për të mira. Po patjetër. Unë mbarova. I mbaruan. I mbaruan për Tyrion. Nëse ke nevojë të fish pa kuj tani pasi folesh. Do të shihë jashtë për të drejtuar një emision të tërë televiziv. Po, po, po. Ja plani B. Plani B ka për të shuar. Që për para. Shumë faleminderit që ishe sot me ne. Faleminderit që na dhe ishte kënaqësi të flasim me ty për futbollin. Sigurisht ne e dim që sa të apasionuar jemi pasi sportit dhe sa të vogla e kemi akoma mundësit si bënd. Jemi njerëz që duam shumë, sepse jemi rritur me një sport, si që the dhe ti, Seria A, shumë afër, jemi njerëz shumë pasionantë, e kemi kështu për natyrë, por kemi akoma punë për të bërë. Problemi jonë është më i madh që çdo gjë duam ta kopjojmë kur e shikojmë televizor, shikojmë Serie A dhe duam ta përcjellim çdo gjë, jemi vite. Duhet jemi më unë original. Duke qenë si fos, sportin kam pasur fatin që kam shkuar, i kam ndjekur dhe nga afër, dhe ndonjë seancë vitore në një ekipi, jemi shumë larg mënyrës të si e lexojnë ato profesionizmin, se si e jetojnë ato sportin, se si menaxhimin, administrimin e një skuadre, ne jemi shumë larg, dum të marrim shembujt atyne, por harrojmë që jemi shumë larg. Shpresoj një ditë. Dhe një herë. Faleminderit ju. Ne do të shkojmë tani në hapësirë publicitare, kthehemi në pjesën e tretë të fundit ku do të flasim për punësimin. Pun ka, po nuk ka profesionist, ka thënë kryeministri jon, apo nuk është kështu? Kështu e kam dëgjuar. Rikthehemi pas pak. Prapë kemi.